dhe me zotin Rama, si një mik i madh dhe si një shok i Partisë Socialiste, dua të them që është një nga politikanët më të shkëlqyer që neve, që unë në vitet e mia si shefi i qeverisë kam takuar. Dhe jo vetëm nga mënyra se si shprehet, por për të gjithë angazhimet e tij europiane dhe sigurisht edhe për formën me të cilën ai vepron dhe bën politikë dhe që janë hapa shumë të rëndësishme me të Shqipërisë në plan ndërkombëtar. Kështu që unë jam shumë mirë njohës dhe e falenderoj këtë figurë politike kryeministrin shqiptar. Nuk është kjo një kompliment që duhet të bëj, po këtë gjë unë e besoj me vërtetë dhe i uroj shqiptarët që kanë këtë kryeministër. Kryeministri i dashur Pedro, shumë faleminderit për vizitën. Unë e kam uruar Pedro, në ditën që u bë kryeministër, i kam thënë që më në fund në Spanjë do të jetë në krye të qeverisë dikush që jo vetëm e di ku bie Ballkani, por që e ka jetuar Ballkanin në ditët e veta të vështira. Dhe mbase ky është shansi i fundit që Spanja të jetë pak më e pranishme në Ballkan dhe kjo vizitë e mirë se ardhur është, besoj unë, prova që kam pas shumë drejtë, jam gëzuar shumë si socialist, po edhe si kryeministri i Shqipërisë, për fitoren dhe për zgjedhjen e kryeministrit Sanchez.